çka të kujton ulqini? Është nostalgji shumë. Kur e një këtë erën e pishave kënena, gjithë mund ma rikujton fëminin kur dilëshim me shetit kënej kore. Qka kështë ndryshuar nga Ermal Fejzullahu? Po, njeri ju nuk do të me qenë, që shme thonë, pishman për kur gjënë jetë për me ndryshu. Për derisa ka rezultu të publiku me sukses puna ime, nuk është që jam pishman për diçka ose që kësha ndryshu diçka. Për çka bëhet nervoz Ermali? Bona nervoz nga rënat, mashtrimet, pa korekcit. Mundohem t'jem sa ma i drejt. Kujt i kërkon falje? Falje i kërkoj i familjes tem, se s'ko mujt me qenë prezent shumë gjithë këtë kohë, si prindve, si bashkëshortës edhe fëmijëve. A do t'ket në një bashkëpunim në mes Letrit dhe Lumi Bis? Po, gjithmonë. Nuk është që kena ullë, diçka kena bo konkrete, po ne kena vynë 5 minuta. Për çka e kritikuar më së shumti? Për mbi pesh, më kanon nga shpirtin. E kur të kanë me venë, është shumë okej. Okay. Kritikat janë paralel me lavdatat, do të me shku. A do të kthehesh në festivale? Nëse rikthehen festivalet e mirë fillta, gjithsesi. A do të cilë ndo një projekt, Ermal Fejzullahu? Ka me pas bashkëpunime, ka me pas kongë të reja, ka me pas risi. Gjithmonë si pas qijes publikut. Nuk kam qef me shku gjithmonë me një stel, me elaboru që ashtu qysh është trendi. Si e përshkrua në stradën sët? Ka ndryshim qdo vjetë në stradën tonë, ka generata të reja që po vinë, edhe se cilit artist sukses që i uroj shëndet edhe sukses. Nuk i shka to publiku për zjetë cili është maj mirë. Për shëndes gjithë nga zemra, i uroj pushime sa matë mira si vjetë ku dhe që kanë qenë. Urejt që të kemi sa ma shumë dashni nga shqiptarët me zveti edhe mos kemi urejtje. Si me sero të dashuris O as të nas, as të asë me kamur Të nësa ime, për të e pashes Edhe se kur, ne në kur me kam Kur, ne dashuris 3, 1 Hajde me shukrat, hajde me shukrat Hajde shukrat, kujdi shësia Se kom pas të ditinje, nuk i melodisim tjera.